Pas një shtatori të mbushur me emocione, tetori do të sjellë sërish një kalendar të ngjeshur me ndeshje për të gjitha kombëtaret shqiptare. Nga kombëtarja A tek skuadrat e moshave dhe vajzat kuqezi, të gjitha ekipet do të zbresin në fushë për të përfaqësuar Shqipërinë. Kombëtarja A do të përballet me 11 tetor në transfert ndaj Serbisë në Leskovac, një duel i rëndësishëm për eliminatorët e Kupës së Botës 2026, ndërsa me 14 tetor kuqezin do të rikthehen në Air Albania për miqësore ndaj Jordanisë. Vajzat e kombëtares A do të kenë një muaj vendimtar me 2 përballje ndaj Çipros që do të përcaktojnë fatin e tyre për sezonin e ardhshëm në Ligën e Kombeve. Edhe kombëtarja U21 do të luajë në Air Albania ku do të pres San Marinon me 10 tetor, ndërsa ekipet kombëtare U19 dhe U17 do të zhvillojnë miqësore përgatitore ndaj Irlandës dhe Slovenisë. Tetori do të shënojë gjithashtu nisjen e 2 turneve të rëndësishme të organizuara nga Federata Shqiptare në Shqipëri, fazën kualifikuese të UEFA European Women's Under 17 dhe Championship dhe turneën e UEFA Development U15. Vajzat 17 vjeçare do të masin forcat me Greqinë, Izraelin dhe Estoninë në Elbasan dhe Rogozhin, ndërsa djemtë U15 do sfidojnë Armeninë, Maqedoninë e Veriut dhe Kosovën në shtëpinë e futbollit. Në njoftimin e saj për shtyp, Federata Shqiptare thotë se ky është një muaj i tërë i kuqezi për të shijuar me sfida të mëdha dhe përcaktuese.